Shtëpia e modës Menakon. Pas punës të mundimshme dhe të palodhshme me ndihmën e klientave, shtëpia e modës Menakon ka ecur përpara. Kemi modelet që janë në trend, në modën e tanishme me modele klasike. Shitjen e bëjmë edhe me porosi, varësisht nga kërkesa e klientave. Për dukjen e femrës joshse, kujdeset shtëpia e modës Menakon. Jemi të parët dhe vazhdojmë të mbesin çdo herë pran jush. Pra, e jani dhe pinduni, shtëpia e modës Menakon Gjilan.